edhe ti që ishte i kostimarit. Pra përshëndet Kosti Girnin, kostimarën Girn, Benin, Dukatin dhe shishtën të Reçanit, pra dyshënë disponim sa më të mirë. Gjitha shumë edhe në emën tim, pra përshëndet pronarët e Radio Kostimarit, DJ Gullin, DJ Kikin, u dyshënë pra disponim sa më të mirë. Ai për bunë në sotën, voja dhe ku më shtohen. Ku i kam të përqen po buni, o me me o të karen bujun. Kujtojnë punin, nga tjenët e dojovem, o me t'i që ishishtin, o me votkare pojun, o t'i me shuke pijen, nga qinë do me ngejten. Nga t'kujtojnë punin, o nina qatë kam pojun, o t'kam lëm pa frogëm. Dhe njerë pa në mëntim, a me t'limoni pra ju përshëndet të gjithve, Radio Kosivarin qatë pra jeni më të në mirit, përshëndet si pra Austrien, Zvicrën, Gjermanin, Italin, Amerikën, Danimarkën, Suedin, mësarem për edhe kësivarin më që dëni. Vësat për kiki sotë, jam aku vazhdova. Pra, i përshëndesim pra dhe motoristët e Zvicrës. Plisat e Zvicrës pra përshëndesim u të shërëm pra disponim sa më të mirë. Dhe ti motoristët e Kosivarit të minjor, motoristët e Dukati pra, u të shërëm disponim sa më të mirë. Po për motoristët e thajnë, o janë të shvashdovan, e gorim shokojnë. What the fuck?
We'll be right back.